Ky është horoskopi për ditën e premte, 15 maj 2020, që Shqip sjell për ju. Njëri me parashikime në astrologut italian Paolo Foz për punën, shëndetit dhe ndjenjat, si do të ecë dita për të lindur të çdo shenje. Ky është një përkthim ekskluziv nga Shqipë Shërbimit Astrologjik që përftohet në avans për lexuesit tan. Përpara se të fillojmë, do lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zilit që të mos mbisni në postim të ri. Dashim, bukuria e ditës mund të mos jetë e dukshme kur të zgjoheni këtë mëngjes, por me kalimin e orëve do të filloni të kuptoni se romanca është rreth teje. Mos u habitni nëse ndjeni disa sy që ju bashkojnë më shumë se zakonisht. Dikush do të intrigohet nga ju. Demi, vetëm për shkak se keni të drejtë, nuk do të thotë që të gjithë të tjerët janë të gabuar. Të jesh arrogant është një mënyrë shumë efektive për të larguar njerëzit. Është në rregull të ndihesh kënaqur për veten, por jo kur është në kurrizë të tjerëve. Jini të përulur dhe ushqeni harmoninë. Binjakët, mjaft me filma të shurdhuar dhe komedi të trullosjes. Truri juaj është një ngritje intelektuale të përcaktuar dhe të jeni të etur të njiheni me gjëra që ju detyrojnë të punoni pak më shumë dhe për një kohë më të gjatë. Sa i përket aspektit profesional, mund të merrni një propozim interesant. Gaforea. Nëse jeni favorizuar në aspektin profesional, mund të jepni vetes luksin për të shpenzuar më shumë se sa zakonisht. Një investim që keni kryer kohë më parë mund të jap rezultate që keni pritur. Në jetën sentimentale mund të merrni lajme të mira. Luani. Dita e nesërme parashikohet të jetë shumë ngarkuar. Madje do të bëhet edhe më ngarkuar tek se dita përparon. Fokusoni tek gjërat e rëndësishme dhe lini pas dore aspekte të cilat nuk kanë asnjë rëndësi për ju. Virgjëresha, kjo nuk është një ditë për gara fizike ose sportive. Mbrojeni energjinë tuaj dhe në vend të kësaj kaloni kohën duke bërë punë të lehta shtëpie që keni lënë pas dore. Në një marrëdhënie të re, ju të keni një mundësi për të lëvizur gjërat në një nivel tjetër. Peshorja, përkundër asaj që mendoni, nuk është e nevojshme që të jeni gjithmonë i shoqëruar nga njerëz të tjerë. Gjërat po bëhen edhe më të ecshme në jetën tuaj sentimentale dhe mund të dëshironi të keni pak më shumë stabilitet. Akrepi. Shefi juaj nuk është më i zgjuar se sa ju. Pra, mos e lejoni vetëm të friksoni dhe intimidoheni shumë nga tituj. Gjithkush është në të njëjtë skuadër dhe roli ju dhe heqës nuk plotësohet të rësisht nga personi që duhet të jetë përgjegjës. Shigjetari. Nëse do të realizoni ndonjë udhëtim nesër, do të jeni të befasuar për mirë se sa i lehtë dhe pas stres do të jetë gjithë procesi. Energjia e përditshme do të jetë shumë pozitive. Zhvendosja nga një vend në tjetër do të ndese edhe tendencat tuaja të humbura. Bicepi. Ndërsa gjërat në jetën tuaj personale janë mjaft rrosë tani, jo çdo gjë do të jetë aq e këndshme në biznesin tuaj dhe jetën profesionale. Kjo definitivisht nuk do të jetë një ditë e lehtë për sa i përket negociatave. Lejmi mirë se keni prokrah të fortë. Ujori, jeni të kujdesshëm ndaj çdo kompromisi. Çdo gjë mund të duket e arsyeshme dhe logjike në fillim, por mund të përfundoni duke u djegur. Askush nuk po përpiqet qëllimisht të mashtrojë. Çdo problem do të jetë rezultati i rrethanave për te kontrollit të askujt. Peshqit, kushtoni një vëmendje të veçantë shëndetit tuaj nesër. Duhet të keni një kontroll më të fortë mbi atë që po ndodh në jetën tuaj. Ndryshimet e vogla në atë që hani do të japin përfitime të mëdha më vonë.